Shoqata e mërgjimtarve Dhunja Mateci organizua një manifestim solem me program kulturo-artistik Enkas për mërgjimtar të fshatit Mateç. Kjo është hera e parë që po organizohet një manifestim i tillë në fshatin Mateç, ku prezent ishin një numër i konsiderueshëm i mërgjimtarve nga ky fshat, por me mysafirë edhe nga fshatra tjerë. Manifestimi ishte një mikpritje e merituar, sepse shoqata e mërgjimtarve Dhunja Mateci kanë kontribuar shumë edhe në vazhdimësi për fshatin e tyre për aktivitetet konkrete. Ata kanë kontribuar për shtrimin e trotuareve të fshatit me begatonka, gjithashtu kanë blerë një mjet transporti për të pastruar rrugët e fshatit, si dhe një autoambulancë për shtëpinë e shëndetit. Shoqata e Dhunja Mateci gjithashtu shquhet për aktivitetet humanitare, sepse me organizimin dhe kontributin e tyre kanë ndërtuar edhe 4 shtëpi për familjet me nevojë të këtij fshati. Prezent në këtë manifestim ishte edhe kryetari i komunës së Likovës, Erkan Arifi, i cili theksoi se vlerësoi shumë këtë organizim dhe si komunë përkrau manifestimin në fjalë. Mërgjimtarët ishin shumë të entuziazmuar për manifestimin dhe shpresuan se ky lloj organizimi do të bëhet manifestim tradicional i cili do të vazhdojë të mbahet çdo vit. Dhe mirë se vini në manifestimin ton, dita e mërgjimtarit të fshatit Mateç. Kjo ditë është një festë e veçantë që nderon të gjithë ata që janë larguar nga ky fshat për të kërkuar mundësi të reja, por që gjithmonë mbajnë në zemër vendidhjen e tyre. Ju jetoni në vende të ndryshme të botës, dikush në Zvicër, Austri, Gjermani, Belgjikë, e dikush tjetër përtej e më larg Evropës. Por në pyetjen nga jeni, përgjigjen e keni të gjithë të njëjtë, nga Mateçi. Ndaj,
unë sot si moderatore kam nderin dhe kënaqësinë të prezantoj para jush një program të larmishëm me histori, poezi e valle. Në manifestimin e sotshëm, na nderon me zërin e tij të mrekullueshëm, hafizi i fshatit ton, zotri Vahidi Stufe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أن كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان këtë program, kemi nderin të ftojmë kryetarin e shoqatës edhe unë një Mateqe nga fshati Mateq, zotri Iman Dalipi. Të nderuar katonar, ju përshëndes në emrin tim personal, por edhe në emrin të gjithë stafit të shoqatës. Ju falënderit për prezencën. Kjo është era parë që organizojmë një manifestim për nder të mërgjimtarve.
Besoj se keni me kalu shumë mirë. Dua vetëm ti ceki sponsorët e kësaj manifestimi për ditën e gërbeqarëve. Tu i kemi Ismet Idrizin, Ferit Sulemonin, Lumjan Nuiu, Kadri Isufi, Atullah Latifi, dhe ju përshëndes të gjithëve për Pres Majren dhe kaloni sa më bukur. Falënderit. Falënderit shumë. Tani, fjallën për shëndetëse, ja kalojmë bashkëpshatarit tonë, njerë ju që gjithmonë ju përgjith pozitivisht kërkesave të shëqatës sonë. Me gjitha dëj, një gostisht dhe kryetarit të komunës të Likovës të Trier Kanarite. Faleminderit shumë, të nderuar bashkëvendas, fillimisht më lejoni që në emën të banorë munës tonë, të ju dëshiroj një ditë të këndshme së bashku me të gjithë mërgjimtarët të cilët i kemi prezent dhe me banorët e tjerë të komunës tonë. Dua të përshëndes të gjithë pjesëmarrësit e të gjitha shoqatave të mërgjimtarëve nga tjerat fshatra të cilët janë sonde bashkë me ne, dhe njëkohësisht një faleminderim të jashtëzakonshëm, një faleminderim nga zemra antarëve të shoqatës së mërgjimtarëve, edhe unë jam Mateçi, të cilët në çdo kohë, në çdo moment kontribuojnë në të mirën e fshatit tonë. Të flasësh për kontributin e jashtëzakonshëm të shoqatës së mërgjimtarëve, edhe unë jam Mateçi, besoj se të gjithë banorët e fshatit tonë kanë të njohur, por vetëm Zoti i gjithësisë din të shpërblen për këta të mira të cilët i bëjnë çdo ditë. Edhe një herë ju përshëndes nga zemra e gjithëve, dha Zoti që bashkarisht të angazhohemi edhe për punë të tjera, edhe për projekte të tjera në interes të qytetarëve tanë, si në aspekt infrastrukturor, si në aspekt social, dhe kështu bashkarisht të ndryshojmë nga e mira. Edhe një herë ju përshëndes gjithëve, Zoti ju dhash të mira gjithëve. Ju falenderoj kryetarin për përshëndetjen e këtij manifestimi. Në vijim, ju ftoj të dëgjoni për historinë e fshatit tonë, të cilën në pika të shkurtra do të na prezantoj profesor Mulla Naser Ramadani. Bismillahirrahmanirrahim. I nderuar i kryetar të shoqatës, edhe unë jam Mateçi, i nderuar i kryetar i komunës së Likovës, të nderuar mërgjimtar, të nderuar banor të fshatit Mateç, të nderuar përkohësues të shoqatave të ndryshme, të gjithë ju prezent vëllezër dhe motra, fillimisht ju përshëndes të gjithëve, Esselamu Aleikum wa Rahmetullahi wa Barakatuh. Të flitësh për Mateçin me siguri se përkohët një kohë shumë e gjatë, mirë po duke pasur parasysh natyrën e këtij manifestimi, më lejoni që në pika të shkurtra të jap ca informacione lidhe me këtë fshat, të cilët besoj se secili prej neve duhet të ketë njohuri lidhe me këtë. Sa i përket emrit të fshatit, të nuk do të ndalem shumë për arsye se gjitha mendimet të cilët flasin për këtë çështje janë vetëm supozime, të cilët mbeten që të ardhmen inshallah dikush të merr këto përsipër, të analizon, të studion dhe të nxjerr çështjet të cilat janë më të vërteta. Fshati Mateç është për nga si përfaqja fshati më i madh në komunën e Likovës, i cili ka 34.1 km2. Çka nuk kupton se është shumë i pasur edhe për nga si fshat, në shtëpinë të cilat i posedon, edhe me fushën që ka kullosa dhe bjen, në të që për nga si përfaqja është fshati më i madh në komunën e Likovës. Është një ndër fshatët më të vjetra në këtë komunë. Dokumentet të cilët flasin lidhë me këtë janë shumë të hershme, të cilët i gjejmë edhe në perandoritë e më hershme, e në veçanti gjatë perandorisë pasmane, ku ndihmon ka shekulli 15 dhe 16, edhe fshati Mateç me këtë emër potencohet
me disa zonat të cilat praktikisht përmendën dhe ato. Se përket popullësisë së këtij fshati dhe të kënderuar, duke u bazuar në informacionet të cilat dalin nga statistikat shtetërore, në vitin 1921, kjo fshat ka pasur 1.335 banorë, të cilat po thuaj për çdo vit numri i tyre është rritur, që tani kulminacionin po flas në aspektin zyrtar, në vitin 2002, kur numri ka arrit në 3.394 banorë. Mirë po, për shkak të migrimit të një numri jo të vogël të vëllezërve tonë, në vitin 2023 kemi një rënje, dhe të këtu duhet potencoj se një numër jo i vogël i banorëve tonë vetëm nuk janë regjistruar, dhe të di mund të themi se numri i banorëve të fshatit tonë arrin të ikun 3.300 banorë. Kjo fshat, kryesisht për mërët për i mërëzët e ti mahalave dhe familjeve të mdha. Në të të se është një fshat, i cili ka di mërë 750-800 shtëpi, ti shpërndar në 23 mahala dhe familje të mdha. Dhe së ndak e pak të aspekti përpunësis, do të varajmë që kjo fshat tiher është zbrazur një 50%. Zbrazja e parë ka qenë një 20%. Do të thotë nga vitin 1915 deri në vitin 1960, ku mund të themi se mbi gjysmë e popullatës janë detyruar për shkak të presioneve të asaj kohe, të largohen nga vendimi e tyre për të marrë rrugën e Turqisë. Mirë po nga vitin 1965 deri më sot, kemi tash një migrim tjetër. Migrim jo për Turqi, por migrim për vendet perëndimore. Që fatkesisht po them me keq ardhi, numri i të migruarve në bazë të studimeve të mia personale që kur i kam bërë në këtë çat, ka arritur diku në 1800. Nëse themi që vetë që ka diku në 1400 banor, 1800 do thotë e kalon 50%, që është një humbje shumë e madhe për ne, dhe numri i familjeve të cilat sot gjenden në mërgat, në perëndim, duke përfshirë Zvicrën, Gjermaninë, Austrinë, Belgjikën, Italinë dhe vende të tjera, por edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, numri i familjeve arrin në diku në 480 familje. Nëse kemi pak në historinë tonë, dhe zërë të ndëruar, duhet të potencojmë se Mateqi një kohë ka qenë edhe komunë në veti. Dhe faktikisht edhe ka qenë kryeqindër e asaj komuni, ku pikërisht të këtu në këtë vend në qendrë, e cila sot më njët me emrin qendrë e dëshmorëve së dëshmorëve të Simenishit, pikërisht në këtë vend është ngritur edhe flamuri shqiptar në atë kohë kur është shpallë avancia e kësaj pjese. Në aspektin e jetës fetare, vëllezër të nderuar, ne dimë se feja islame është një fe e cila faktikisht ka qenë e përhapur në mesin e shqiptarëve 100%, por kemi pas edhe banorë të tjerë të cilat kanë jetuar në këtë vend, faktikisht të përkasin slave, serb ose maqedon, të cilat kanë jetuar dhe ata i kanë takuar fesë krishtere ortodokse. Sot në aspektin fetar, përrejmë se ne këtu kemi xhamin cila është shumë e hershme, ka zonis kemi dhe teqen e cila është të menuar të kënë para qindra viteve, dërsa viteve të fundit, në vitin 2023-2024, kemi dhe të gjamija tjerë dhe cilët janë hapër dhe urën që të gjithë dhe të kësojnë ata se është ma mirë. Kras gjamijive kemi edhe kisha, kisha që është neve këtu edhe monastiri që është atinat, që është një pasuri kulturore e përgjishme, sepse edhe kultura jonë qipare, edhe kultura jonë islame, e njep të drejtën e qëtëri që ajtë të këtë besimin e vetë, dhe neve kjo si banorë të Mateqët asë njerë nuk ka penguar që ata të kënë kombin e vetë, të kënë besimin e vetë, por edhe nuk duhet të kemi drejtën tona. Sa përket nëmri të haxëllarëve, dhe zë të nëruar, duhet të potenzoj se në këtë qëtë që nga kohët e mbretërisë sërbokratë të Slovenië. Deri më sot, nëmri e haxëllarëve të diplomuar është pikun në 23 haxëllarë, e cilat kanë kri studime të ndryshme edhe këtu në vend edhe jashtë në botën islame, që nuk kapton që numri i tyre shkon në një qëndër, prej tyre kemi edhe meshkuj, kemi edhe femra të cilat kanë kryer studime të ndryshme të përfaqësuar të vëllëshme. Dhe së ndalmi pak të arsimi, dhe të ndëruar. Arsimi është çështje një shtjellë shumë e rëndësishme e formimit të identitetit të një populli. Dhe në popullin tonë, në vendin tonë, në fshatin tonë, arsimi gjithë herët ka pasur një hapësirë të madhe ku njerëzit janë arsimuar dhe janë shkolluar. Tregojmë pleqet, të cilët akoma janë të gjallë, se fillimisht kanë mësuar në mektebin e xhamisë jetën që ka qenë atje në çmimin qendror që është tash, dhe më pas në vitin 1925, për herë të parë është themeluar shkolla të cilën sot e kemi. Më pas në vitin 1945, edhe arsimin e gjuhën Shqipe, që sot e kësaj dite kemi në shkollën e cila është në pajisur në vjetët e cilat i përkon nevoja bashkohore. Dhe më duhet të potencoj se me kalimin e kohës,
numri i nxënësve së vinë të elite, derisa ka arritur numri i nxënësve në shkollën tonë deri afër 1000 nxënës. Mirë po fatkeqësisht, për shkak të rrethanave të ndryshme, sot në vitin 2024, numri i nxënësve në Mateç është 406 nxënës, që do të thotë që kemi një rënje drastike në këtë drejtim. Në anën tjetër, më duhet të potencoj se nga Mateçi kemi pasur edhe kemi një numër të madh të profesorëve, të cilët kanë dhënë mësim edhe në përshkollat e mesme, qoftë në Komarov, qoftë edhe në Lëkov, dhe sot nga Kifshat kemi 15 magjistra dhe doktorë shkencës, të cilët janë të magjistruar dhe doktoruar në shkencës të ndryshme, të cilët janë profesor universitar të cilët japin mësim në për universitetet të ndryshme. Se për këtë kulturës në të ndëruar, në duhet të potencojt kisa elemente në mënirë shumë kalimë, në mënirë shumë të shkurtër. Rëndë por këtu, pas neve që e kemi ka qenë domi, ka qenë shtëpia kulturës me herët. Mirë pa e shtëpia kulturës e cila ka qenë e themeluar në vitin 1945, në vitin 1950, me rastën e uftës në vitin 2001 e u shkatrua, dhe më pas në vitin 2002, andaj, sot kemi një shtëpi të kulturës të re në fond të tre, ku shpresojmë që shumë shpejt edhe shtëpia kulturës të hapë për shpejtësimin e të normës të kësaj tane. Krasë të shtëpisë të kulturës, kemi e stacionin përisor. Lëdhë stacionin përisor ka eksistuar që shtëpohen e përëndërisë pasmane. Për të vazhduar edhe më pas në mbretërinë e Slovenë, dhe më pas për të vazhduar gjithë periudhës komuniste, deri sot që faktikisht e kemi këtu në fshatin tonë e stacionin përisor i cili është në nivel komunal. Krasë të kemi edhe zirën e vendit, që nuk kuptonë se sot në zirën e vendit kemi dokumente të cilët datojnë nga vitin 1900. Në tot, 124 vite kemi dokumente të cilët janë dhe figurojnë dhe egzistojnë të krisht në këtë zirë të vendit. Krasë saj kemi edhe posta e cila është institucion e cilin ndjemon për qëshët të ndryshme përnore të Kshqipshoti dhe pas qëtë saj kemi edhe qenën e fëmive e cila pikrish pas të kulturës këtu e kemi shpresojnë që shumë shpejt dhe të hapët për shkrizimin e përnore të Kshqipshoti dhe më qërë. Më do të potencoj se nga fshati Mateç që kemi pas një numër të konsiderushum të personaliteteve të cilë kam pasur poste udhëhecë. Në tot kemi pasur kryetar komune, kemi pasur deputet, kemi pasur edhe drejtor të shkollave të ndryshme të mesme dhe magjar, dhe fatmirësisht edhe sot e kësaj dite kemi edhe kryetar në komunës e cilë është prende prezent të paranesh. Ma duhet të potencoj me tekst të veçente shëqatën edhe unë jam Mateçi. Lezër të ndëruar, kjo shëqatë ndonë se për nga historia është shumë ere, nuk ka më shumë se 4-5 vite që është themeluar. Mirë po nga aktiviteti ka dhonë një kontribut dhe vazhdojnë të jetë një kontribut shumë të matë dhe në mesin e këti kontributi është pikrisht dhe këtë që ka shokë në këtu që organizator janë pikrisht shëqate edhe urja Mateçi ku nga kanë të buar të gjithë dhe neve pashkarisht në mërgjimtarë që jemi këtu faktikisht për kaluar disa momente dhe për të mos harruar në asë një mënirë vendikën tonë të cire ne e kemi. Se për këtë shëndetit dhe zekë të ndëruar, ne në fshatin tonë kemi dikun 15 mjekë të cilat janë të specializuar në specializimet të ndryshme dhe kemi 4 ambulantët një numër të malë të motrëve medicinare. Sporti, po ashtu, ka qenë dhe është një zhvilluar në fshatin tonë, në harët kemi pas klubin futbolistik i cilë sa për arsijet të ndryshme nuk figuron, por kemi edhe klubin e karatesi cilë është një krisht të afërneve, i cili faktikisht ka arritë suksese shumë të mëdha në arenën ndërkombëtare, ku kemi pas edhe vendin e parë në vend ballkanik, në vend evropian, që do të thotë se është një sukses shumë i madh i fshatit tonë. Tradita, ku ka shumë shkatrita për të ndoj potencoj kalimtit, e tradita pra fejesa, martesa, sinetimi, haqi, ngushëllimet, rastet e vdekes, kretë të gjitha këto tradita jenë të ngjirosura me një anfetare, që faktikisht qka është tradit është dhe istande dhe kjo është një pjesë e kulturës tonë të përgjeshme. Saj për këtë ekonomisë të fshatit dhe zë të ndërua, me herë banorët të fshatit janë morë me bujësi, breshtari, lektori. Ne dim të gjithës sa me herë është punuar toka, sa është kultivuar lektoria, sa është kultivuar breshtaria dhe gjithë të këqeshqe, mirë po, atë këtësish pëthem pas luftës e timin vishet, të qeshqe janë në anësh, mirë po, anën që tërkemi një zhvillim shumë të madhë në aspektin e ndërmonive punuse, në aspektin e zetarisë, kafeterive, restoranteve, shqitorave të ndryshme, e cilat në numër janë shumë të madhë, dhe faktikisht janë sot të kësajdite funksionale. Në sëndati vetëm pak shkurtimisht nga vitin 1910 e këndej, do të rëjmë sa Mateçi si gjitha troje tjera, ka kaluar në për disa levizet të ndryshme politike që ka ndonë në kohë. Lukte e parë, këtërorë 1914-1914, në pas 1921, formimin mbretërisë së përkatë o Slovenia.
më pas 1904 ishi lukta ditë pëtërore, 1904 arre e partijës komuniste, dhe rivitin 1901, dhe krejt gjatë gjithë saj periude, shqiptarët kanë qenë të anashkaluar, kanë qenë të injëruar, kanë qenë të persekutuar, janë të tiru veleshohë atë të tjere, dhe kanë qenë njerës gjithë të torës të ditë, por të torës të tretë. Mirë po nga vitin 1901, me ardhën e demokracisë përdoje, kemi ca lëvizje pozitive në këtë drejtim, ndonëse nuk janë të mjaftueshme akoma, mirë po ka anë pozitive, që vërejmë se ka lëvizje pozitive edhe në aspektin politik, edhe në aspektin edukativ e aksimor, edhe në aspektin të ngriqës të vetjes intelektuale, edhe në aspektin të ngriqës ekonomike që do të që është një zhvillim pozitiv në këtë drejtim. Dhe, vlezër të nderuar, më duhet me theks të veçëm të potencoj një element që në transition, që ndodhi në vitin 2001. Lukta e vitit të 2001-shit ishte një çështje shumë rëndësishëm për banorët e fshatit Madeç. Pikrisht këtu në këtë vend, që sot e ka emrin sheshi i dëshmorëve. Pikrisht në këtë vend kemi qakur e 14 dëshmorëve të cilët kanë ra për përfituar në lirin të sot në manifestimet të ndryshme për të përjetuar me dignitetin më të madh. Tu kemi dëshmorë që ka ra afër, kemi dëshmorë të xhamive, kemi dëshmorë të fatëve në halë e muratëve, kemi dëshmorë pikrisht të afur, kemi dëshmorë të orës, kemi tre dëshmorë të policia, kemi tre dëshmorë që jetër në orën, jetër të fshatit, që të tatë se fshatin Madeç është i ujitur me qakur e dëshmorëve. Kemi një emanet shumë të malë, ne të gjithë dhe të ndëruar, kam përjashtuar asken që duhet të më qëtës për të vritur dhe tirë dhe për të parë që është në mira për fshatin tonë. Dhe pikrisht nga maj, 25 maj, deri më 6 qershor, ndodhëm me jetë më të mëla në komunë Lekovës në ato, dhe në fund me 6 qershor arriti të qëririmi i fshatit Madeç, që kjo datë merët si datë e qëririmit tërë, faktikisht datë e qëririmit të Madeçit. Këto ishin disa qështje në përgjësi të cilët deshët i potencoj, por më duhet të atëm edhe këtë nëse, gjitha këto informacione, shumë shpejt, inshallah, nuk do të qo një muj apo di, do t'i keni me një monografi e cila është përgatitur pikrisht nga ona ime dhe nga ona e Bajram Sulejmanit, ku kemi punuar dhe e libër të qëtë i kumë bi 400 faqe, ku të qepen detaje në lidhe me fshatin tonë gjitha këto që i potencova, më njërë të detajuar që që kusht të ashe vetën të vetë atin, dhe faktikisht mështë të arrum këto elemente shumë të rëmësishën. Në fund, pasi këtë organizim dhe këtë manifestim e kanë organizuar mërgjëntarët, më duhet i përcjell disa porositë të mërgjëntarët. Lezër të ndërruar, ju mërgjëntarë të cilët kërë shkuar atje, jo me qefin tuaj dikur, por tani më numri juaj atje është bëj maj masë numri juaj. Nëse ju atje një 1800, në kujemi një më shumë se 1300, që të tëtë se shumice e valorat më teqet tani më janë jashtë të linjës. Ilo are ju e pisa porosi. Porosi e parë, të kujdesini me fanatizm dhe vendlinjës. Mos të haroni vendlinjës. Lezër, dashuria ndaj vendlinjës është pjesë e pëmbar e besimit. Dashuria e vatanit është pjesë e imanit. Të gjithë ju që jeni atje, ku rrezikohet juve edhe kombi, ku rrezikohet edhe feja, ku rrezikohet edhe gjuha, ku rrezikohet edhe tradita. Bani çka është e mundur që të ruani traditën tuaj, të ruani gjuhën tuaj, të ruani fen tuaj, të ruani besimin tuaj, të rini gjithmonë afër vendlinjës, mos të haruni vendlinjës sepse këtu keni vindur, këtu jeni rritur, këtu jeni kalitur, a që keni shkuar, shpresojt përkosisht dhe urojmë që një ditë të teni, për nëse problemetin s'kemi kushte për të këtirë, ju lutin dhe mos të haroni vendinjën tuaj, dhe kjo dhe tjetë një porosi që ju si prind duhet të apërcil një fmive tuaj. Fmive tuaj kanë lindur të që, janë shkulluar në shkollat të tire, nuk e kanë djetën komptore që ne e kemi këtu, dhe reziku për ta është shumë i madhë, andaj ju si prind duhet të bani që është e mundur që atyre të apësoni gjumë, të apëni të dashur vendinjën, atyre të apësoni besimin, të apësoni shahadetin, të apësoni gjërat elementare, të arruni identitetin sepse nëse nuk kujdesin ju për fëmijët tuaj, ato shumë let mund të asimilon dhe mund shumë let të humin edhe identitetin e tyre. Qështë që e di, kujdesin për gjuhën shqipe. Lezër, këtë gjuhë që Zotin e ka krijuar në ta, kemi obligime. Kemi obligime për ta ruajtur ata. Ju atje që jeni, fëmijët tuaj të apësoni leximin në gjuhën shqipe. Të apësoni shkrimin në gjuhën shqipe. Të apësoni të flasin gjuhën shqipe. Sepse unë po shoh se vetëm një numër i fëmijëve tanë kanë filluar të komunikojnë në gjuhën të huaja. Kjo është hapi i parë i asimilimit, që s'ka s'ka pasur në asnjë mënyrë qef që dikush për neve të asimilohet në kom të qetër. Le të mbetemi shqiptar, le të mbetemi musliman, ashtu sikur çka kemi qenë, ashtu sikur çka jemi. Çështja tjetër është shumë e rëndësishme, kujdesi për fenë dhe kujdesi për familjen. Dhe të nderuar, në Evropë sot ka koncepte të ndryshme ndaj familjes.
ata le vazhdojnë konceptin e tyre, por ne duhet të ruajmë konceptin ton familjar që kemi. Familja për shqiptarin ka qenë e shenjtë dhe duhet mbetet e shenjtë. Burri, gruaja dhe fëmijët duhet ata të cilët formojnë familjen dhe është celule e bardhë qinisë dhe e bardhë shoqërisë së shëndosh. Vetë që kemi shtëpitë tona, nuk duhet në asnjë mënyrë të harrojmë, por edhe atje ku jeni, bëni çka është e mundur për të ruajtur familjen dhe për të ruajtur çdo gjë që është e mirë dhe çka është e dobishme. Dhe si të nderuar, ka shumë çka fitet dhe ka shumë çka për të cilët deri tek ju. Por mendoj se me atyre e këti manifestimi nuk lejon që në më shumë të zgjerojmë dhe në fund edhe njëherë. I falenderoj të gjithë organizatorët, falenderoj kryetarin e shoqatës, të gjithë anëtarët e shoqatës Dhunja Mateçi që më dhanë mundësi që para jush paraqes ca informacione lidhje me fshatin tonë të dashur, të cilin e kemi në zemra tona dhe vazhdojmë edhe ma qëtë edhe ma që ta kemi dhe për cilin të bëjmë qka është e mundur që angrisni me dhirë fshatin tonë. Unë nga ona ime personalisht kam morë përsi për të shkrua një monografi të që e potencova pak më fort, i cila do të potohet shumë shpejt dhe thjesht jam një kontribut modest sa të mundur për fshatin tim, por edhe se cili për ju e do të avan ashtë që është punësin e ti. Zotë ju ndërof të gjithve, falinderit për durimin që patët, ju përshëndet të gjithve, e salamu alaikum. E falenderojmë shumë dhe profesor Naser Ramadanin për prezantimin dinjitos të historisë të fshatit tonë. Si që dim, të gjithë të arriturat në fshatin tonë nuk do të ishin të mundura pa angazhimin e shoqatës edhe unë jam atë që. Në vijim, juftoj të përcjell një histori të aktivitetin e shoqatës të prezentuar në mënyrë të shkurtër nga zotri Armen Diseni. Faleminderit. Ju uroj mirë se ardhje dhe faleminderit për prezencën tuaj. Një histori të shkurtër për shoqatën e Dhunja Mateçi, e cila u themelua në xhamin e Gëllarusit në shtetin e Zvicrës në fillim, domethënë në muajin e dytë të 2018. Iniciatorët e parë të formimit të këtij një lloj shoqate ishin Irfan Arifi, i cili fatkeqësisht nuk është prezent këtu më nëse nuk është i lirë. Irfan Kadriu dhe Zeynullah Sulejmani. Këto ishin iniciatorët e parë dhe e filluan një shoqata dje dhe më pas u angazhua edhe një grup prej vullnetarëve këtu të ne. Pas disa viteve formuam edhe shoqatën këtu të ne oficiale me zhemë në Lugani me kretë dhe si kronologi e shoqatës prej 2018 dhe 2024, pas nesh kemi lanë disa projekte kapitale si që janë ty shtëpi të kompletuara komplet prej të fillim me qelësa në dorë, dy shtëpi që i kemi marë, një e kemi zgjeru, përse tjetërën e kemi përfundu. Pastaj, në bashkëpunim me komunën, kemi asistu në shtruarja në trotuarëve, gjithashtu vlen të ceket dhe dy makina, dy ambulanca të cilat janë bërë donacion për njëra për spitalin e Komanovës dhe tjetra për shtëpinë e shëndetit në Likov. Krahas këtyre, gjithashtu aktivitetet të janë marrë edhe me ndihmën e arsimit përgjithësi me finansimin e studentëve të talentuarve, nxënësve si dhe sportistëve, duke përkrah klubet e sportit, duke përkrah shkollën me materiale të ndryshme që janë donacion nga Zvicra, gjithashtu edhe kemi financuar, domethënë si stazh si student dhe sot arritëm, dhe më thonë, pas disa përpjekjeve dhe ideje fillestare, të bëjmë edhe një manifestim që është dita e sotshme. Pre këtu e shvizdoj rastin që t'ju bëj thirrje bizneseve lokale, këtu që i kemi dhe biznese që janë edhe atje që janë hapur, që në qyteten e bashkëngjitën në numër sa më të madh, sepse shoqata jonë funksionon në bazë të donacioneve dhe antarësive vullnetare, ku kemi dikun afër 100 antarë. Ju falënderoj. Falenderojmë shumë Zotin Armen Disenin. Si që dim, ne nxënësit dhe të gjithë studentët jemi ata që bëjmë krenar gjithandej.
Dhe gjithashtu në çdo sfidë tonën, ne kemi afër zëvendësimin shoqata e Donja Mateqe. Në nder të kësaj, unë kam nderin të recitoj një poezi të cilën e kam shkruar për kushtuar gjithë mërgjimtarëve. Mërgjimi. Fjallë e rëndë me dëgju, se vendin tanë duesh me shlu, larkë familjes, larkë shoqnis, kalujnë vitet e rinis. Jashtë vendit të tyre ata përshkojnë, se mundësi pi ofrojnë, po diçka duhet dim, se kur të plakin, këtu do vim. Të merë mali për atë dhe, po mundohesh mos me shprej, se familja po mërzitet, edhe lotë mos unë po mpritet. Kur merë valigjen me u largu, shef njerës që janë të bu, për ma të mirën me ta uru. Mërgjimtari kalon shumë vite i mbyllur në vetmi, duke qarë gjithë mund për familjen e ti. Shumë pështirë me planu, e lërë familjes me jetu. Mos me i pa mi të i rritë, dita ditës veç të i pritë. E, këj mërgjim, në bëri krim, në mori popullin në lajetin. Shatrat antik, u bën unik, nga djersa e mërgjimtarve fasanik. Ardhja e mërgjimtarit, i bënder shqiptarit, mbush rrugët, mbush qytetet, gëzohen malet, gëzohen detet. I madhe i vogël, pret me padurim, me pa mërgjimtarin në veshëm si trim. E atë dhe u i etur, verën e pret, me ju këty gurbeqar, prej ziut gurbet. Kur shkani ju, gjithë shka bjen qëci, lumejnë të kodrat, s'japin preski, rrugët e bukra, juve ju kërkojnë, ku shkun zoqët e bukur, anë qelë fruturojnë, sa zemër të madhe ata që kanë. Kanë kotë pushojnë, se për ti mu gjithmonë kërkojnë, sa shumë vendin e dojnë, por i duhet të shkojnë, por kur nuk harojnë, fëmive të mësojnë, atë dhe unë të dojnë. Ata ikin, për e gjithë ata që e duan Shqiprin, mos të marrin aratin, në vend huaj je veç shqipunësuar, të përzëjnë kur të duan, e të parës mirë në thanë, kur derdhë lot i mërguari, nga këto pika qahit guri, qelin zihet, djelin pihet, largë vatan, jo nuk rritet. Falënderit shumë. Të dashur miq e mysafir, ju ftojmë së bashku për hapjen e pajisjes urbane, dhe gjithashtu ju ftojmë edhe në kokteljen e përbashkët, duke ju uruar pushime të mbara, ta kofshim në festat e radhës. Thank you.
pas parasysh se Komuna e Likovës ka të nënshkruar o marveshje bashkëpunimi me të gjitha shoqatat e mërgjimtarve në nivel komunal, do thot në gjdo fshat që ekziston shoqat e mërgjimtarve ose shoqat jo qeveritare, Komuna ka të nënshkruar me vendim të këshillit komunal marveshje me çka angazhohemi që të realizojmë projekte të ndryshme, aktivitete të ndryshme sociale në të mirë të banorëve të komunës tonë. Sot pra jemi në fshatin Mateç, ku shoqata e mërgjimtarve dhe unë jam Mateçi, ka organizuar një takim, një bashkëbisedim me banorët të fshatit për të ruajtur unifikimin në fshat, për të ruajtur mirësit dhe begatit të cilët na ka fal i lumi Zot, dhe kështu që organizuan një aktivitet kulturor, u takuam bashkarisht, ku vlen të theksohet se ne si komunë, së bashku me shoqatën e mërgjimtarve, kemi realizuar tretaret në fshatin tonë, ku punën e dorës e kanë finansuar shoqata e mërgjimtarve, pastaj tretaret të varrezat e fshatit atje lartë, shportat për grumbullimin e mbeturinave në nivel të fshatit, kemi bërë aktivitet së bashku me shoqatën, dhe një shtëpi të cilën e kanë ndërtuar shoqata edhe unë jam Mateçi, edhe Komuna e Likovës me vendim të këshillit komunal është pjesëmarrëse e mjeteve financiare dhe njëkohësisht kjo shoqat ndihmon edhe shumë njerëz, shumë banorë të cilët janë me nevojë dhe student të cilët kanë nevojë për shkollimin e tyre. Andaj faleminderoj nga zemra të gjithë anëtarët e shoqatës edhe unë jam Mateçi për gjithë këtë angazhim, për gjithë këtë përkushtim për të mirën e fshatit tonë. Dhe njëkohësisht dua t'i përshëndes të gjithë mërgjimtarët, të cilët i kemi në vendet e tona, të cilët i kanë mbushur këta hapësira dhe krenohemi me ata me zemrën e tyre për të mirën e përgjithshme të komunës tonë. Në bazë të konsultimeve dhe koordinimeve që kemi me shoqatën edhe unë jam Mateçi, ky takim do të jetë tradicional, ku edhe Komuna e Likovës nga ky vit, do të thotë nga dita e shtunë, më 9 ngusht, planifikon që të bëjë një takim gjithë përfshirësh me pasuri kulturore, me mërgjimtarët e tanë, dhe të jetë tradicional për çdo vit. Mirëdita dhe mirë se vini në Vendin. Mirëdita, ju përshëndes edhe ju ekipit Gjirus. Si e vlerësoni këtë program ditë sotit që e kanë organizuar për nderë për mërgjimtarët? Po ishte një eveniment i qelluar, mirë organizuar, edhe ishte tema për mërgjimtarët, jeshim të kënaqëm me programin, këtë në rregullsh. Jetojmë Zvicër, quhem Muzafer Hiseni, jam fshatari i fshatit Mateç. Jetojmë Zvicër si thash. Jena gati 25 vite atje, po jetojmë e punojmë atje. Sa vini shpesh ju në Mateç, sa i që bërë një këtë? Po, parafarsisht, diherë në vjetë më nëndo mundësive, edhe jemi të knaqën gjdo herë që i vimë në fshatë, kure shofim fshatin kështu, jemi të ljumëtur njërës. Mali mërgjimtarit nuk qmot, shumë mali malë, po momentit që i vimë në kalon në shtunë. Statistikave shumë të rinë të në komunë të Likovës me të shënë vëllën, a keni ndë një porosi ju për rininë? Në basë statistika, e vërtet është po, porosia, rinia nuk kanë faj. Duhet të ndryshojnë qeveria, komuna, politikat për arsia se rinia dojnë kushtet, dojnë mundësi, e momentalisht qeveria jo nuk përja mundëson ato kushte, për atë arsia dhe rinja në kajitë. Unë jam Ismet Isufi, vim prej shtetet e Gjermanisë, ose është prej në Nimbergë. Që sa vite e jetë? Jam ofër 6 vite atje. Dhe si për blersoni këtë program që është organizu për në Nimbergë? Ashtë mirë, ashtë një program që i ka mungur shtetit tonë, shoqatës edhe unë jam atë që dhe bashkëshatarve to, dhe shpresoj të vazhdojnë vitet e ardhshme kështu. O, nuk ka është mirë, po ati vinë kështet pak matë mira për një.
Po, maksimum deri në 3 vjet. Normal, normal, pasi që këtu jam rrit, këtu jam shkollu, po. Shoqata formu 2018 në Glarus të Zvicrës. Si që cek ja i pi Irfan Kadriut, Irfan Arifit edhe Zinulla Sulimonit. Për dita e mërgjimtarve është bo, ka ti që di vjeta folur, për me bo në atë vjetë këtë vjetë, po si vjetë, edhe ideja e kësaj dita e mërgjimtarve akon e Irfan Arifit, aja ka dhonë si ide e sefte, edhe ja përmbushëm këtë ide që ka dhonë këtë propozim, edhe u bon sot, edhe jemi shumë të kënaqëm, edhe shpresojmë se vitet e tjera dhe të mbatë gjithdo vjetë me katonartë edhe dita mërgjimtarve dhe të tjese një pike e mirë për fshatin tonë, për rinien tonë dhe për mërgjimtarët e tonë. Unë ndëgjova në program se keni edhe shumë aktivitete tjera për cilin kontribuoni ju në fshatin Mateqë. Sa jeni aktiv ju si shoqëtë? Na kemi shumë plane kemi tash për vitin 2024-2025. Kemi mi ndimu nojvetarve që janë për ndim sociale, invalidve, kemi rrug për me ndrejtë, trotare, kemi shumë plane, kemi të mira, rrujësielsin kemi, për minbajqen e fshatit kemi shumë plane të mira dhe të tyrë. Unë 3 erë në vjetë, 4 erë vjetë vi, më 3 erë e kam si standart. Vi, po na jemi një grupë, a gjeni me quajtën, jemi këshiltarë me kryesien, kemi në Berlin, kemi në Belgik, edhe ne në Zvicër jemi dikun 12 jemi, edhe kemi takime, thuj se gjdo muj takumë erë në Ciri, erë në Gjenevë, erë në Bazel, erë në Sangal, e kemi i vizitojmë, shkojmë në Berlin, shkojmë në Belgik, kemi në Vienë, i vizitojmë në ato shqiptarët edhe katonarët e tonë ku jetojnë, edhe sa në mërmolli për këtune, na jemi agje me trupë, po mendjene me kemi këtune, na gjdo ditë edhe gjdo erë kërë takumë me këshiltartë, me kryesin, na e kemi idejen qka me bo, qish mu konë fshati jo në maj bukër, po ma mërmenja edhe fshati jo në komunën e Likovës është maj bukër edhe e ka qendrë matë bukër. Po prosisë, së mujë në mi u thonë të rive me ikse, edhe unë jam ajë që kam ikën para 2001 kam ikën, po ju kësha lutën me pas ma shumë fabrika, me pas punësime, me pas edhe të rritë me gjithë vetën këtu, se na që ka kemi shkupin 2000, jemi tash agjene, tash nuk mundëmi mu një ditë edhe na menoj mu këthia, mo këto të rriti kësha lutën që këtu me mu konë të punësume dhe me pa jetën këtu ma mirë. Fillimisht, unë ju falenderoj shtëpinë mediatike të juajën për kohën që keni ndarë sot, keni ndëruar vetën, mërgjimtarët dhe shqiptarët për gjithësi gjithandej. Si shta kolegu, do në thonë organizimi, ideja organizimit ka qenë nga disa vite më herët, por përfundimisht këtë vitë arritëm do në thonë që të organizojmë shifes. Tani gjatë sezonës verës, kur edhe shumica mërgjimtarë janë me në lindje, organizimet të tila realisht janë një vështirësi dhe një angazhim, një barriere e madhe të ne. Mirë po, motivi kryesor ishte që këta fëmi këtu të busqeshur sot janë aje shpresa me madhe që në kanë shty të gjithë neve që të mbajmë këta organizim. Unë gjithashtu shpizaj rasin të i falenderoj gjithë bashkëpushatarët e mirë, rinjën e fshatit Mateqë, gjithë ata që në një farë mënyre kontribuar në mirëmbajtjen këti manifestimi. Shpresoj, më dhe jemi të bindur se dita verës, dita e mërgjimtarit kryesisht do të transferojmë ose do të shpallëm në një fest tradicionalit fshatit tonë, ku të gjithë bashkërisht do të mlidhemi, do të kujtojmë biseda tonë, në takime tonë, në mëhershme, do të sjellim përvojët e tyre nga jashtë, me vetëm një qëllim që të bëjmë sa më të mirë për fshatin tonë. Publikisht bëjmë një thirrje drejt të gjithë studentët, drejt të gjithë biznesmenët, si ato që jeton jashtë fshatit Mateqë, dhe ato në vendlidje, le t'i bashkangjitës shoqatës tonë, le t'a sjellim përvojën e tyre në vendin tonë, sepse vetëm bashkërisht mund të bëjmë punë të mira. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit.